do thot vetëm për dy vitet e fundit, 2022-2024, janë 257 veteran të ushtrisin të artë Kosovë që kanë kërku shërbime, familjarët e tyre mu varros me ndërimi ushtarak për liftetarët e lirisë. Andaj, na po balafaqëm gjithë ditë me matëqijat e mundshme, më thonë kemë probleme me ekonomike, me mirëqenje, me gjitha ato, edhe është ma pak ta që ne presim për një qeverie të vendit tonë, për cilën ne edhe kemë luftu, mu trajtu në këtë formë. Andaj, kë Zoti Kurti neve na obligon, në dhe të rënë me dalë në rrugë dhe me protestu kundër në fërë qeveri. Para një proteste, Zotri Sylla, a do të provoni të flisni, të drejtoni me ndonjë kërkes për ta kema, ose qëfar do forme qeveristë Kosovës, këtë ras krye ministrit dhe ministrit financave? Zoti Kurti, pre që karën për shtetë, vetëm një herë për taku kërët e ushtrisin të arë Kosovët, përkatsisht kërët e organizatë dhe të rëndëve luftës Kosovës, edhe në asë një kërkes tjetër nuk ju është përgjigjë, nuk ka marë për arsysh asë një kërkes të tyre, dhe të tëtë ju e dini që qeveria Lëvizë Kosovës në këtë rast në vëllëheqin e Albin Kurtit nuk ka dha subvencion asë për trajtimin e protezat invalidve, e lemo për veteranë dhe për kategori tjera, dhe tëtë ajë nuk ka pas dëshime, pas bashkëpunim me këto kategori, andaj ne nuk presim me ndodhë një gjë e tillë, për shkak se ajë edhe në takimin e fundit kur ka pas me krerët e organizatë të rëmbe luftës, a i vetëm sa për cuj faqe e ka bo atë takim, sa më po në për media ose më ndu që a i pritin takim, për në fakt asë një kërkes e organizatë të rëmbe luftës asë nuk u trajtu, se dhe mos që edhe është aprovu, së është, po ne nuk presim dhe qëka të mirë nga kjo qeveri, zëti Kurti ka vendos me qenë armik i organizatë o dalën nga luftë, i shëqatë o dalën nga luftë në këtë rastë. Tri shoqata që jemi, ndaj nëse ky zotria më ndonë që leftëtarët e lirisë me këthy në armeq, ne armeq këmë pasë dhe sisteme tjera, këmë pasë dhe sisteme i Miloševićit, po Miloševićit sot e dini ku është, sisteme i ti e dini ku është, dhe ndaj një do t'i bojmë balë, kjo është një fitore, nësot më deklaru për mes rrida sociali, këmë uru fitore në ti edhe Shimiqit dhe Radovićićit, në këtë rast ka shi veteranëve të ushtrisë qendrore të Kosovës, po lufta ende s'ka përfunduar, ne do të bëjmë përpjekje me luftu për drejtat tona deri në fund, deri sa të arrijmë ato qëllimet tona. Nëse do të ketë